se do t'i referuemi kryesisht sistemit universitar, si po zhvillohet ai? Referuar kështu mësimit online, i cili është duke u zhvilluar për DEK dhe fakultete të ndryshme, kam kënaqësinë që ta zhvilloj këtë bisedë me pedagogën zonjën Elsa Skënderi Rakiplari. Mirëserdhët. Mirëseu gjej. Zonja Skënderi, si po shkon mësimi online? Referuar këtu mësimeve që marrin studentët, por edhe mënyrës se si arrin të shpjegojnë pedagogët për të përçuar dijen aty ku duhet. Ne jemi në thuajse në përmbyllje të semestrit të parë të këtij viti akademik. Është diku javë fundit, diku mund diku tjetër, se varet nga fakulteti, mbas edhe nga universiteti, diku tjetër në javën e dy javët e fundit, pra jemi në përmbyllje dhe po përpiqemi tani e gjithë fokusi ynë është tek te provimet edhe te shlyerja e detyrimeve që studentët kanë për këtë semestër, përkatësisht për të gjitha lëndët. Siç edhe ju jeni në dieni, kemi marrë një dritë jeshile nga Komiteti Teknik i Ekspertëve, me idenë që ato provime që është për cilat apo për ato lëndë kur është e pamundur që mësimit që më falni, provimi të zhvillohet në të zhvillohet online, mund të shihet mundësia që të zhvillohet edhe në auditore. Megjithëse pjesa dërmuese e pedagogëve por edhe studentëve kanë rënë në një dakordsi për të zhvilluar provimet përgjithsisht në si thashë, në pjesën dërmuese për të zhvilluar ato online. Megjithatë, vendimi i Komitetit Teknik të Ekspertëve i referohej edhe faktit që me respektimin e këtyre masave, studentët mund të rikthehen auditore për zhvillimin e këtyre provimeve, duke vendosur maskën, duke ruetur distancimin social, klasat me pak student jo më shumë se 15, po. Dhe zhvillimi i provimit jo më shumë se një orë, pak të një kërkesë kjo edhe nga ana e Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës. Ju si pedagog, kë shikoni mënyrën më të vlefshme që mund të funksionojë për këtë situatë, pra për çështjen e provimeve? Shikoni, varet shumë nga lënda, po të më pyesni mua, shqetësimi im kryesor kur vjen puna te përfundimi i një semestri, te realizimi i një semestri, nuk është thjesht çështja e provimit. Domethënë provimi, shqetësimi im kryesor ka qenë gjatë gjithë semestrit, për të parë se sa studentët po e ndjekin, se sa eficient ka qenë ndërkohë mësimi online. Eksakt, se sa po e ndjekin mësimin, sa kanë pasur mundësi që të kenë akses, sa e kanë lexuar literaturën, a ja kanë dalë që ta menaxhojnë kohën, kanë pasur probleme me motivimin apo jo, se dhe ky është një aspekt shumë i rëndësishëm, se kemi të bëjmë me të rinj që ju është dashur të kalojnë orë, jo pak, orë të tëra, përballë një tipikisht ekrani telefonit celular, kështu që ky ka qenë shqetësimi. Tani kur vjen çështja e provimeve, varet nga specifika e lëndëve. Unë për shembull jap një lëndë ku përgjithsisht edhe kur nuk ka qenë situata e pandemisë, kam zhvilluar provimin me libra hapur. Dhe kjo është ndër të tjera një ndër mënyrat e sugjeruara për të zhvilluar provimet online. Por duke marr parasysh DEK të tjera, si për shembull mjekësia apo por mund të ketë, po patjetër mund të ketë DEK të caktuara që sidomos të shkencave të natyrës, fakulteti shkencave të natyrës te ne, që mund të ketë nevojë që të ketë studentët në auditor për të realizuar provimet, procesin e provimeve. Në këtë rast do të ndiqen udhëzimet, edhe në fakt mendoj që është për të përshëndetur vendimin që është marrë që i lejon kthimin e studentëve në auditores për të kryer provimet së paku, sepse realisht rast pas rasti, ashtu siç kolegët e kanë ngritur shqetësim, është vërtet e nevojshme që studentët jenë aty. Sigurisht jo më shumë se sa 15 në një auditor, edhe duke respektuar distancat edhe të gjitha mbajtjen e maskës e tjerë. Zonja Skënderi, do doja të referohesha pak edhe çështjes së cilësisë së dhënies së mësimit online. Sa arrit ai drejt për së drejti tek studentët, duke marrë parasysh që është një marrëdhënie që mund quhet sfidë, si për të rinjt ashtu edhe për pedagogët, dhe si ka rezultuar ndërkohë se përveç leksioneve ju bëni dhe seminare? Patjetër. Si u duket përgatitja atyre? Ju thash që ka qenë edhe pjesa që na ka shqetësuar më së tepërmi, edhe ne, sepse varet se si është motivimi i studentëve, varet se si është gjendja e tyre, qoftë edhe shpirtërore, ose duhet kuptojmë që është element shumë i rëndësishëm. Është pak e vështirë për ta matur dhe kur vjen puna te seminaret për shembull që thoni ju, një pjesë bie fjala mund të mos e kenë situatën e përshtatshme që të hapin kamerën dhe të përgjigjen. Një pjesë tjetër qëndrojnë pasiv. Domethënë ajo çfarë është vërejtur është që
Ka pasur një ndryshim të aktivizimi studentëve, nuk janë më aq aktiv sa janë në për sa janë kur janë në auditor. Kjo është e kuptueshme dhe besoj që me gjas kështu ndodh për të gjithë, edhe kudo, edhe në universitetet të tjera edhe jashtë, që studentët përgjithsisht kur gjatë procesit të mësimit online nuk janë aq aktiv sa që janë në klasë. Por unë shpresoj shumë që ne t'i kemi ndihmuar ata dhe të kemi bërë maksimumin. E kam bindje për këtë, sepse ka qenë një sfidë përbashkët e jona si staf akademike, por edhe e tyre, edhe e familjeve të këtyre studentëve, kështu që unë shpresoj shumë që tani t'i japim maksimumin edhe të përpiqemi që ta realizojmë sa më mirë këtë proces që sigurisht për mua mbase nuk është i dorës së parë, për studentët ky është shqetësimi kryesor, pjesa e provimeve dhe edhe e shkruajve të tyre. Lidhur me prezencën e tyre, nuk mund të pretendojnë që kanë në masë 100% prezencën e studentëve, dhe kush janë shkaqet që ata mungojnë në orët e leksioneve? Në rang Universitetit të Tiranës, siç edhe ka komunikuar rektori i Universitetit të Tiranës, profesor doktor Artan Hoxha, përqindja e pjesëmarrjes së studentëve mbrin diku te 95-96%, që është një pjesëmarrje shumë e mirë. Por sigurisht ne edhe kur jemi në auditor nuk kemi pjesëmarrje 100%, për arsye të kuptueshme, së pari seleksionet janë fakultative, nëse do të marrësh pjesë mund ta bësh, shtuar pastaj këtu vështirësive që mund të jenë arsye teknike, apo mund të jenë problematika që lidhen me qasjen në internet. Do me thënë, me ndonë një që bëmësim, të mbaron karkimi telefonit, të mbaron internetit, të fiken dritat, kemi pasur shumë rastet të tila, se jo të gjithë studentët janë nga shumë afër qendrës të Tiranës, një pjesë mund të jenë nga rrethet edhe ndjekin mësimin në këtë formë. Kështu që këto kanë qenë ndërsa nga arsyet që kanë penguar studentët për mos pjesëmarrje edhe në rastet kur ata mund të kenë pasur dëshirë që të jenë të pranishëm në leksion. Ndërkohë, zonja Skënderi, lidhur me vlerësimin që i bëhet këtyre studentëve, dhe normalisht pritshmëri që ju do të keni në provime kur ata të vinë, sigurisht do të ketë edhe justifikime të tipit që nuk e meritoj këtë notë, sepse nuk isha e përgatitur sa duhet, për shkak të këti leksioni që nuk më shëtë në kohën e duhur, ose se kam përfituar. Si do të... Se kam marrë, nuk kam marrë pjesë, po, nuk kam qëtë... Si do të menaxhohet kjo pjesa e vlerësimit? Së pari ka një udhëzim të përgjithshëm për të mos i penalizuar studentët për çështjet e mungesave, që do me thëmë pavarësisht sa ta nuk e kam pasur mundësin që bi fjallat ta ndjekin leksionin, mungesat nuk do t'jen faktor penalizues për t'i penguar ata që të hynë në provime në fund. Edhe nga ana tjetër, ekziston një mirë kuptim nga ana e pedagogëve për të mos qenë shumë pedant edhe shumë shtrëngues në këtë kuptim. Edhe po kështu do të jepet edhe mundësia që për ata që nuk kanë mundësi që të hyjnë të paktën sipas rregullorit që parashikon që kemi ne në Universitetin e Tiranës për rregullimin e procesit të provimeve që do të kryhen online, por edhe të këtij semestri, parashikohet që të përcaktohet jo thjesht vetëm një datë, por do të ketë dy data, mundësisht njëra pas tjetrës, në mënyrë të tillë që nëse dikush nuk arrin që të hyjë në provim për shkaqe teknike, datën e parë të ketë një mundësi të dytë. Kështu që po merren të gjitha masat që të tregohet mirë kuptim në këtë situatë të pazakontë për t'ua lehtësuar edhe studentëve gjithë ankthin edhe stresin që kanë në këtë prag sezoni. Dhe t'i japin mundësinë jo vetëm për pjesëmarrje, por gjithashtu edhe për përgatitje në një farë mënyrë. Eksakt. Që të vinë. Po ashtu. Ndaj edhe me këtë lidhet edhe udhëzimi që ka ardhur nga ministria, ku propozohet që sezoni të zgjerohet për te 45 ditë. Mundësisht 45 ditë, sepse përgjithsisht sezoni është diku te një muaj, dhe të shtyhet edhe më tepër me idenë që studentët të përgatiten, por edhe për të shmangur grumbullimet në rast në ato raste kur provimet do të shlyhen, do të realizohen fizikisht, nëse do të jetë nëse është para udhës nga fakultetet përkatëse. Ndërkohë, zonja Skënderi, dihet tashmë që mësimi online është një sfidë globale, po ndodh në të gjithë botën, por nga masat më të fundit që pam nga Komiteti Teknik i Ekspertëve, janë mbyllur dhe disa shkolla të ciklit mesëm për shkak të rritjes së numrit të lartë të infektuarve dhe zhvillimi edhe atje i mësimit online. Ka një kërkesë në fakt nga ana e studentëve që kërkojnë me ngulm kthimin auditor pikërisht për këtë mungesën e cilësisë së arsimit siç pretendojnë ata që është duke u zhvilluar. E shikoni të arsyeshme që në një kohë të shkurtër duhet të bërë kjo, apo duhet së pari të vëmë ndërgjegjen, që shëndetim mbi të gjitha dhe më pas të marrim gjërat
Studentët kanë në fakt mua më gëzon shumë kur dëgjoj për studentë që duan të kthehen në auditore, me të vërtetë, sepse kjo tregon për një vedije edhe një qëndrim kritik qytetar nga anë e tyre, ndaj janë shumë për të përgëzuar që zgjedhin të thonë fjalën e tyre dhe me zërin e tyre. Kjo është e para dhe shumë e rëndësishme. Sidomos ju përmendët çështjen e mbylljes së shkollave të mesme, po veçanërisht në kohën që shkollat e mesme ishin të hapura, studentët kishin mbase me të drejtë kërkesë, ngrinin kërkesën për t'u rikthyer në auditore, sepse thoshin përse 18 vjeçarët, 17-18 vjeçarët kanë mundësi që ta bëjnë mësimin në alternuar, ndërsa ne jo. Dhe këtu po të marrim parasysh faktin që jo të gjithë kanë qasjen në internet, jo të gjithë kanë mundësi që ta ndjekin mësimin, i kanë kushtet në shtëpi të favorshme. Është shumë e kuptueshme që ata kërkojnë që të rikthehen edhe ka pasur kërkesa të ngjashme edhe nga studentë të tjerë edhe në botë, edhe në Greqi dhe në vende të tjera. Kështu që është më së kuptueshme. Në momentin më të parë që do të shihet edhe problemi kryesor që është ngritur edhe prej tyre ka qenë fakti që jo gjithkund në mjedise të tjera publike janë respektuar masat ashtu me kaq si themi me kaq rigorozitet sa që janë respektuar kur ka ardhur apo si që masat pra nuk kanë qenë aq të rrepta kur vjen puna tek kafenet, tek qendra tregtare, tek restorantet në transportin publik. Kështu që me të drejtë studentët kanë ngritur gjitha këto shqetësime dhe thonë përderisa ne grumbullohemi sepse hipi përdorim autobuzët, jemi të detyruar. Grumbullohemi me apo padashje në për kafene, jemi kaq ngjeshur gjithkund tjetër përse të mos jemi në auditore. Ndaj në momentin që numrat të mos jenë kaq dramatik sa që kanë qënë këto dit, me gjas duhet ripar vendimi së paku për dënë mundësi për një mësim të alternuar. Edhe që të shihen dinamikat, po një mësimi kombinuar që të shihen dinamika që një pjesë mbas të seminarit të zhvillohen fizikisht në grupe më të vogla në auditore dhe pastaj leksionet online. Se gjasat janë që një rikthim i me një hershëmi të gjithë do tjetë pak probleme dhe sfidues, ose do duhet një vaksinim në masë që të na e mundësoj një rikthim të tillë. Me që përmendëm edhe vaksinimin, është thënë që pas bluzave të bardha do të jenë edhe mësueset kategori e procesit të vaksinimit, ndërkohë me shqetësim shihet edhe prekja e të rinjve në masë. Nga koronavirusi, madje një pjesë e tyre, 2/3 thuhet, në spitalin COVID-2 është e shtruar atje. Pra, le të themi, ndoshta jo respektivisht masa që mund t'i takojë 100% studentëve, por që ka edhe të rinjë. Realisht, i shpërfillin masat kjo lloj kategorie, ju keni qenë në kontakt përditshëm, qoftë edhe me ta, në auditore kur keni zhvilluar mësim. Jeni kategorike në këtë drejtim që studentët realisht duhet të izolohen, ta themi kështu, në thonjza, sepse janë grup mosha që nuk i respekton mësë shumë të këto masa. Nuk mund të them këtë gjë, sepse ju thash, përmenda pak më përpara rastin e 17-18 vjeçarëve që janë maturantët, edhe maturantët pas një viti vinë në universitete, po maturantët deri dje ishin bashkë në klasa. Mirë, kjo është një gjë e zhvilluan një pjesë të mësimit. Jo, nuk më duket sikur kemi të bëjmë me individ. Jo, kemi të bëjmë me individ të rritur. Nëse ata në rrugë zgjedhin të mos e mbajnë maskën, do të thotë që kanë atë vetbesimin, po dhe janë informuar se sot jemi në epokën e internetit, të komunikimit masiv dhe të gjithë informohen, kanë informacione dhe dinë që edhe nëse mbase do t'ju bjerë do të preken nga sëmundja, e dinë që gjasat janë që ta kalojnë më lehtë. Dhe në këtë kuptim, pavarësisht se ekziston rreziku që të infektojnë edhe të tjerë që mund të jenë në moshën, në moshë më të rrezikshme për sa i përket rrezikut të infektimit. Nuk dua të them që nuk i respektojnë. Unë studentët e mi, auditorët e mia janë të rinj, shumë të edukuar, edhe them me shumë bindje këtë, dhe edhe shumë të dëgjueshëm, edhe shumë qytetarë, që nëse vinë, nuk besoj që do t'jenë kaq të papërgjeshëm sa të rrezikojnë veten e tyre, të tjerët për qark edhe kështu me radhë. Edhe nëse kemi raste neglizhencash, kur i shohim të grumbulluar në kafene e tjere tjere, besoj që vjen nga një prirje e moshës e tyre për t'i shpërfillur këto regullat shtrënguese, por që nëse do t'ket nevoja për t'u rikthyrë në auditor, ata me zi që presin, kështu që besoj që do t'jenë themi korrekt në këtë drejtim. Por të kemi parasysh që edhe mosha e disa pedagogëve nuk mund t'jetë e gjitha e re, kjo është e drejt, kontaktet për drejta. Pa tjetër, kjo është e drejt, kjo është realisht, është një problem i mbret,
Megjithatë aty ku mund të lihet, domethënë, un jam kundër marrjes së masave në blok për të gjithë. Po. Sepse diku ti ke hapësira, diku ke grupe më të vogla, diku ke pedagog që mund ta kenë kaluar, edhe për këtë arsye nuk duan që të kthehen të rikthehen në auditore bashkë me studentët, mund të kesh një grup moshi është më pak e rrezikuar edhe do ta merrte përsipër sepse ju përmendët mësuesit që do të vaksinohen edhe po. Kjo është realisht për të përshëndetur sepse këta mësues gjatë gjithë kësaj kohe kanë qenë në kontakt me fëmijët. Kanë qenë të ekspozuar përballë rrezikut për të infektuar. Dhe janë infektuar në fakt një numër i madh të tyre. Një numër i madh të tyre, për fat të keq, po, e drejtë. Po domethënë kanë marrë rrezikun përsipër. Koha është gjithmonë, po sidomos tani se po të mendojmë studentët e vitit të parë, janë studentë që na vinë nga greva. Studentë që nuk kanë përmësim për shkak të grevës studentore. Studentë të cilët u përballën me situatën e tërmetit pastaj pandemia dhe ky është viti i tretë. Dhe studentët që e filluan në 2018 në vitin universitetin akademik, po. Ja, kanë pasur jashtëzakonisht shumë pak kontakt me auditorët. Dhe procesi mësimor i tyre ka qenë gjithmonë me probleme, ka pasur gjithmonë probleme për shkak të arsyesh përgjithsisht objektive. Dhe tani këta studentë kur do ta tashohen me institucionin, kur si është çfarë lloj studentësh po nxjerrim në kuptimin sa kanë përvetësuar ata nga programi krahasuar me brezat e tjerë. Dhe kjo është gjëja që ne na shqetëson. Ky është realisht shqetësimi im, por edhe i kolegëve të mi. Po bisedoj atyre vetë që prandaj e kërkojnë me ngulm rikthimin në auditore. Ishte e kënaqësi, zonja Skënderi për bisedën që zhvilluam. Gjithashtu edhe dhe besoj që kemi qenë vlefshëm, qoftë edhe për mesazhin, të paktën që kemi dhënë në këto momente. Shpresoj shumë. Ishim me zonjën Elsa Skënderi Rakiplari, pedagoge në Universitetin apo në Fakultetin e Histori Filologjisë. Ne do të shkojmë në një informacion, ka nisur ndërtimi dy konvikteve të reja të Universitetit të Mjekësisë, të cilat sipas velia do të jenë gati për vitin arshëm akademik.